Numri i të miturve të përfshirë në krim është rritur ndjeshëm, sidomos vitet e fundit. Në krye të listës qëndrojnë vjedhjet pasuar nga autor të dëshuar për vrasje. Të dhënat zyrtare tregojnë se vitin që lanë pas, rezultojnë të jenë regjistruar 891 precedime penale, ku përfshihen të mitur në konflikt me ligjin, me rritje 8.53% të numrit të procedimeve krahasuar me vitin 2022. Një fenomen shqetësues ku deri më tani sipas këtyre të dhënave, 251 të mitur përkryen dënimin në shërbimin e provës, të akuzuar për përdorim të lëndëve narkotike, shantazhe, drejtim automjeti pa leje e deri tek plagosje dhe vrasje. Sipas të dhënave të siguruara nga Euronews Albania, rezulton se të mitur të dyshuar si autor të veprave penale për vrasje në rrethana cilësuese janë 4, një i mitur nën 14 vjeç dhe 3 të mitur të moshës 14 deri në 18 vjeç, ndërsa për veprën penale të vjedhjes janë 613 të mitur të dyshuar si autor, 113 prej tyre nën moshën 14 vjeç dhe 500 të mitur të moshës 15 deri në 18 vjeç. Sa i takon veprave penale të vrasjes dhe vrasjes të mbetur në tentativë, nuk ka të mitur të dyshuar si autor. Shumica prej këtyre të miturve arrin të shmangin dënimin me burg, duke marrë masë alternative shërbimin e provës. Një gjë e tillë u jep mundësi autorëve të veprave penale të integrohen dhe rehabilitohen më shpejt në jetën në komunitet. Sipas të dhënave të vitit 2023, nga drejtoria e burgjeve në burgun e Kavajës, ishin 18 të mitur që vuanin dënimin për veprat e kryera, ndërkohë nga amnistia këtë vit përfituan 11 të mitur.